Të nderuar teleshikues, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Zonë e Debatit për këtë premte. Ju tani më e keni të njohur që jemi drejt për së drejti nga studiot e TV Globit, emision në debativ ku trajtojmë tema nga përditshmëria e vendit tonë. Ne sonde do të flasim, kryesisht do të ndajmë shqetësimet që ndodhin dhe në aspektin fetar të në Republikën e Maqedonisë. Gjithsesi do të flasim kryesisht për aspektin fetar të jetës politike këtu në vend, gjithsesi ndikimi i krizës politike në jetën fetare. Do të flasim edhe për ndodhit e ditëve të fundit që mbretërojnë në nivel botëror bombat të cilat eksploduan dhe ndodhit terroriste në kryeqendrën evropiane në Bruxelles. Për të trajtuar këto tema, ne sonde kemi muftiun gjithësisht udhëhecin apo kryetarin e bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë, zotin Sulejman Efendi Recepi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. I nderuari zoti Recepi, gjithsesi Efendi Recepi, unë e paralajmërova që do të flasim për shqetësimet që reflektojmë pas krizës që mbretëron në Republikën e Maqedonisë, gjithsesi pas krizës politike. Si është organizimi jetës fetare në rrethanat të krizës, gjithsesi sa ju hasni në shqetësime dhe probleme në organizimin e jetës fetare këtu në vend, si në aspektin institucional, por edhe individual? Faleminderit në pyetjen e parashtruar. Fjallën time dhe të kësha fillu me qelsin islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Këtë përshëndetje e drejtoj barë populatës muslimane këto në nën qelin në Republikën e Maqedonisë, ku kur thash se është edhe qelës jo vetëm i mohabeteve, debateve, diskutimeve, por njëherit është edhe një qelës i paqës, dashuris, harmonis dhe siguris absolut. Sa i përket pyetjes se juaj, me të vërtet më bënë përshtypje se është pyetje jashtë zakonisht e qiluar, nga një arsye se ne e mendojmë që veprojmë në rrethana të rëndomta, praktikisht nuk është shpallë kurfar gjendje e jashtë zakonshme në Republikën e Maqedonisë, a në të vërtet, si duket, shqetësimet, destabilizimet politike, turbulensat politike që qarkullojnë në këtë ambient, për bindjet e meja ajo ma përkujtojnë gjendje në jashtë zakonshme, jo atë të rëndomte. Nga një arsye se tash ne punët tona i hecim mrena për mrena bashkësisë islame, por fatkeqësisht në raport me qeverinë, në raport me organet qeveritare, në raport me organet e shtetit, institucionet ndryshme, po, me të vërtet nuk kemi me ka komunikojmë dhe s'kemi si komunikojmë. Ta shka edhe ka pushtet edhe s'ka pushtet, edhe ka pushtet ku vetë Maqedonasit shpesher kontestojnë legitimitetin e dikuj, kjo ushtron një digaster të pushtetit. Prandaj, kjo gjendje për bindjet e mija është mjaft e jashtëzakonshme, dhe dhash zoti që së më shpejt të përfundoj, të merë epilogun e drejtë, dhe të kryohet një qetësi, të kryohet një rahati, të kryohet një atmosferë për të punua për prosperitetin e vendit,
Po një heri të gjitha subjektet në këtë shtetë, me të vërtet të ndihen të qetë, a nga anë tjetër të bëjnë punë të veta në frimën e veprimit sundimit të drejtësisë dhe shtetit juridik. Tani për tani këtu kemi problem jo vetëm tash kohët e fundit, po ma heret. Këtu janë sjell ligje një kohë të gjatë, janë miratu ligje një kohë të gjatë në pushtetin ligjëdhënës dhe ligjëvënës, si që është Parlamenti i Republikës Maqedonisë, edhe pse disa herë me vërtet pa kur fër analizat dhe shumë formën e shpejt, dhe ne kemi mendu se ajo është ketë një bereqet, a në të vërtet tash ka fundi e shofim se pasojat janë negative në drejtim. Sepse nuk është e thanur që të hartojsh dhe të miratojsh ligje në një formë si i kanë thanë edhe në të kaluarën e përdorshin partizanë që dënë totë me shpejtësi, pa kur far analizash, pa kur far konsenzusi në mes subjekteve politike dhe duke më si pa intereset e përgjithshme. Por, si duket, atje gjithmonë ka dominu një subjekt politik dhe ai ka tentu të gjithë programin, komplet programin e vetë të zbaton. Ai program, a e damton palën tjetër, a e damton palën tjera, apo nuk i damton atë logari asë njëherë dhe në totë preokupim, nuk e ka pasën shteti dhe pushteti këtu në Republikën e Maqedonisë. Prandaj, nëse shofim ca sende në aspektin teorik, ndë njëherë ka sende të mira, janë shumë të qelluara. Mirë po, edhe vetë pushteti, qoftaj legislativ, qoftaj ekzekutiv, harron se ka miratu dhe një ligj në drejtim dhe se duhet të respekton. E mere me mend tash kur vetë pushteti nuk e respekton ligjin të cilin e ka hartu dhe e ka miratu, ku mbetet të tjerët të respektojnë. Prandaj, o kriju këto një shprasi, një vakum shumë i madhë, ku me të vërtet këtu veprohet kush si mundet. Dhe kjo anarki duhet të përfundoj epilogun e vetë dhe të këshiren punët pak më ndryshë. Tash, si që dim të gjithë, këtu ka ndërhirje dhe të faktorit ndërkomtar, të cilë ndërhirje unë nuk e këshën logaritë në asë njëherë për të acenuar integritetin e vendit. Është shpreh zdhënse për vetë populatën. Po, nuk... Kjo ndërhirje nuk o cenim integritetit ashtu si që e thot dikushi, ashtu si që janë reagimet atyre që i kanë banë këto punë shkeleshko, po është shprezdhënse për të gjithë qytetarët e Maqedonisë për një perspektivë më të mirë, më stabile. Dhe më thënë, këto shqecime që ju i ndani tani me teleshikuesit, i keni përcjell me siguri edhe me në takimet tuaja që i keni patur me ndërkombëtare, gjithësisht edhe me udhëhecit e institucioneve këtu në Republikën e Maqedonisë. I keni nda këto shqecime me ato, dhe më thënë, dhe i keni shpreh brengën e institucionit tuaj, gjithësisht edhe të muslimanve në vend? Po shqip, unë nuk, se shpesh herë dikush i thëtë, Endaj këtë më falë që ju ndërpres, endaj për këtë për arsye se ju ditëve të fundit jeni fitues i disa mirënjohjeve, një mirënjohje mjaftë domethënë se që e fituat nga Instituti Evropian për Menaxhim, Drejtësi dhe Diplomaci, Best Spiritual Leader 2015, dhe një mirënjohje tjetër gjithësisht nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë u dekoruat me titullin Imazhi i Kombit. Kjo më le të nënkuptoj që ju këto shqecime i keni nda edhe me institucionet ndërkomtare të cilat kanë ndikim në vendin tonë. O, shumë e vërtet, për arsye se kur ka përfundu shpresa që mrena për mrena organeve të shtetit këto, të vim berit e një realizim i të një drejti elementare.
Kur atje në ka humbër shpresa definitivisht, ne e kemi pas pa tjetër, atë çështje ta ngrem në nivelin pak më të lartë, me qëllim që të kërkojmë ndihmë nga faktori ndërkombëtar. Prandaj, asnjë send, asnjë veprimtari në Bashkinë Islame nuk ka ndodhur deri më tani, por derisa nuk e kemi internacionalizuar çështjen. Edhe komplet faktori ndërkombëtar veprimet tona i din, preokupimin ton e din, por edhe përcaktimin ton e din. Për atë them se me siguri vazhdimisht ka subjekte që din t'i vlerësojnë punët e përditshme e sidomos punët e liderve, qofshin ato fetar apo politikë. Dhe në këtë drejtim, me të vërtet, çështja e nominimit me një dhuratë, me një mirënjohje imazhi kombit, për mua është një satisfaksion shumë i fuqishëm, dhe asnjëherë dhe në asnjë moment, as se kom kesh përdor, as nuk do ta kesh përdori, por dhe tjetë një stimul i përhershëm që sa ma fuqishëm të veproj, të jem aktiv, të veproj si mbas normave, parimeve fetare, islame, parimeve civilizuese njerëzore, dhe t'i qëndroj besnik shërbimit islam dhe popullit tim në Republikën e Maqedonisë. Pasi që në vërtet ka dikush që i ndjek, dhe me thanë, edhe punët e mira dhe din t'i vlesoj ato. Duhet që pjesën, si ishini mardhënjet ndërfetare këtu në vend? Si në aspektin institucional, do të flasim tani institucionalisht, ju si bashkësi fetare islame dhe kisha ortodokse, gjithësisht bashkësi fetare që funksionojnë në vend, por edhe mardhënjet ndërmjet vetë besimtarve? Më shifë inderuar, duke umshtetën parimet fundamentale islame, kur thëmë në parimet fundamentale islame, kam për qëllim parimet kuranore dhe në parimet e suneteve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, ne jemi të detyruar që të kultivojmë raporte të mira në çdo mejdis ku dominon të them pluralizmi ose fejet e ndryshme ku bashkjetojnë, ku bashkveprojnë. A nga ona tjetër, si shdijet Republika Maqedonis, është një shtetë botabare edhe në momentin e pranimit. Kure ka pranu, e ka pranu dhe definicioni Republikës Maqedonis për bindjet e mija nuk mund të ndryshoj. Sepse, po ndryshoj, ajo atëhere humbën ekuilibrin dhe paraqitet destabilizim. Dhe në tot definicioni është e ki që Republika e Maqedonis shpallet shteti pavarur, sovran, me integritet të plot, por është një shtet multinacional, multikonfesional, multikulturor. Dhe ki definicion nuk guxon të asgjasohet, nuk guxon të ignorohet, dhe nuk guxon të devijohet, se për ndryshe paraqitem problemet të ndryshme. Duke qenë shumë të vetëdijshëm ne, edhe në parimet fundamentale islame, edhe realitetin tonë de facto, edhe de jure në Republikën e Maqedonisë, ne respektojmë maksimalisht parimin, lekum dinukum veljedin, Kurani thotë, çdo kush fejën e vetë, ndërsa të tjetrit të respekton. Fejën e vet të ushtron, fejën e të tjerve të respekton. Edhe tash, realisht të themi... A ndodh kjo në Republikën e Maqedonisë? Dhe realisht, a është ashtu në Republikën e Maqedonisë? E po shqip, këtu kemi probleme. Në këtë drejtim hasim probleme. Dhe mu për atë, në Republikën e Maqedonisë, pas marveshjes Kurnisë të Ohrit, për herë të parë, nominohen 5 bashkësi fetare në kushtetutën e vendit.
Dhe më thotë, është kisha ortodoxe maqedonase, bashkësia fetare islame në Republikën e Maqedonisë, kisha katolike, ajo protestante dhe bashkësia hebraike. Dhe tash, me nenin 19 të kushtetutës së vendit, thuhet, këta janë bashkësit fetare që funksionojnë në Maqedoni. Dhe nga ki realitet, me gjithë se ka dhe grupe tjera religioze, më të vogla, të cilat nuk janë të regjistruar dhe nuk janë pjesë e kushtetutës. Po, duke fillu nga ki realitet, dhe në thot, këtu është ajo definicioni Maqedonisë, se në aspektin fetar, jemi një shtetë multikonfesional. Dhe se duhet të respektohemi në mes veti. Nga ana tjetër, shteti dhe pushteti nuk guxon të padrejson, por krejta këto bashkësi fetare duhet t'i vlerëson prej një rrafshi dhe të runë barabarsin e raporteve me të gjitha këto bashkësi fetare. Dhe thot krejt në fund, të gjitha këto bashkësi janë të barabarta para ligjeve pozitive në Republikën e Maqedonisë. Për fat të keq, prej momenteve të para, tendenca ka qenë permanent dhe ajo tendencë edhe tentohet të praktikohet në jetën praktike, dhe në thot, është tentativa dhe de facto favorizimi i një bashkësie fetare, ajo është kisha ortodokse maqedonase. Dhe këtu paraqitet me njëren në një pakënaqësi, kjo është shumë me vend dhe është shumë e drejtë. Sepse, para se gjithash shkilet në përkëmbet, akti më i lartë juridik si që është kushtetuta e vendit, e dyta, të gjitha këto tjera që lihen pas dore, që lihen pas shpine, që asgjasohen, fillon këtu një ndjen tjetër. Dhe mu për atë bashkësia islame pre fillimit, duke i ditë ta tentativa në bashkëpunim me një fondacion nga Republika Federale Gjermanis, fondacioni Konrad Adenauer, dhe në bashkëpunim me Komin në fillim dhe me edhe me ato tre tjera bashkësit fetare, ne ngritëm iniciativën që për të rujt raportin në mes bashkësive fetare, për të kultivu, jo vetëm me rujt, për të kultivu marrëdhëniet e mirëfillta, ne ngritëm iniciativën të hartojmë dhe të miratojmë një statut bashkarisht. Që veprimi jonë në drejtim mos jetë ad hoc, mos jetë me amendje, po të kemi një draft juridik për mes cili draft duhet të udhëtojmë. Dhe atë punë bashkësit fetare në fillim e banë, me plot dëshirë, me plot vullnet. Dhe ajo punë hartimi ndodhi, miratimi me votimin e gjithë liderve unanimisht ndodhi, dhe krejt në fund u sol një qëndrim që ki statut të miratohet edhe përmes organeve kolektive të bashkive, të këtyre bashkive fetare. Do në të thot, kërko është që unë të kaloj në rjesetin e bashkisë islam. Në për ato kryesit, dhe me thamë. Po, organet kolektive. Kuvendet, gjithësisht organet e pa. Ndërsa, komi para sinodit, kisha katolike para biskupis, e kështu me radhë. Dhe me thënë të vërtetën, se kemi obligim vetëm të vërtetën të folim, unë nuk fata fare problem, në të gjetat e kolegët e me, mirë kuptim, shumë të fëqishëm, dhe një nga një nenet e asaj, ashtë sa ken, u përshëndetën për të gjithë. Dhe në tëtë, u miratu, dhe në organin matë lartë, ekzekutiv, kolektiv, si që është riaseti, pa ashtë një kundër. Këtë punë, bëri edhe kisha katolike, e bëri edhe ajo protestante, e bëri edhe bashkësia hebraike, defekti në operacit të kisha ortodokse maqedonase. Se miratuan ato? E po me siguri, nuk ma mërë mendja mu se njeriu i pari komit, nisen për cilën ka punu, ko,
kohë, mbajgi kohë të gjatë dhe mundin e vetë mos ta hecën, po si duket aty ndërhini politika. Dhe me siguri i tha stop. Ti nuk guxon të pranosh thjeshtje barabartë me tjerët bashkisë fetare. Sepse ti duhet të jesh fe nacionale. Duhet të jesh fe mbi fe. Prirse, po, prirse këtu në publik në mëndë. Duke mos e mendu fare se çfarë pasojësh mund të sjellë këtë qendrim. Dhe në momentin kur u mblodhëm përsëri definitivisht ta vendojmë në veprim praktik këtë statut, na doli në pa ky defekt. Dhe pri atë momenti u tërhoqëm të gjithë dhe mbet puna, tash do ta thot një fjalë të mirë njeriu i komit, që nuk ka nevojë të kemi statut, atë punë do ta bëjmë ko pas kohë. Si, në bazë të nevojës. Po, ama me pazarlëshje private. Pa, e pa definuar... Ajo nuk është forma efektive dhe sukseshme, prandaj ne nuk jemi fajtor fare pre momentit kur ajo punë nuk u miratu, nuk u fuqizu dhe ne e mbetëm që mua më mteket sot ti thiri krerët e bashkive fetare në një drek ose në një dark, ajo nuk në pengon neve. Po jo, po se ka formën pa. Mera ma, ashtu si e para pam ne në statut që ai organ ndërfetar, si organ në mesin e bashkive fetare, të funksionoj me rotacion, me mandat divjeqar. Dhe në tot, dhe vendimet të sillen me unanimitet në mes liderve të bashkive fetare. Dhe kërkesat tona, eventualisht karshi pushtetit dhe shtetit, t'i bëjmë bashkarisht. Nëse bashkia islame ka një problem, në bashkan gjitën edhe 4 bashkit tjera fetare. Që për krahin, dhe me. Po, mirë po, kjo nuk ndodhë, ma të tje, dhe unë e kuptoj se pushteti, qeveria, është vërtet që të gjitha brengat, angazhimet, preokupimet, programet që duhet t'i ushtron komi, ato puni ushtron, i ka ushtruar deri më tani qeveria. Dhe për deri sa ajo është favorit, asaj nuk i bie keqe e punë. Mirë po, duke shiquar pak në planin afadjat, ajo krijon hendikepe, ajo krijon mosdurim, ajo krijon urrejtje, që sendet të cilat nuk guxojnë të gjinden në veprimtarinë e bashkive fetare. Dhe pastaj, pas gjithë kësaj, burojnë edhe iniciativa nga më të ndryshmet, si që ishte iniciativa e një organizate, o gjithësisht një, se dim tani është organizatë jo qeveritare ose çfarë organizatë është ajo, lindi një ide që në gjithësisht në komunën e Butelit në Shkup të ngriten një objekt fetar, gjithësisht një objekt i kultit fetar, kryqi gjigant në Shkup, ku dolën pastaj paknaci. Si qëndron puna në Republikën e Maqedonisë në aspektin zyrtar të përqindjeve? Ju të gjithë e dim që komuna e Butelit është gati se gjysë, me por në nivel republikan si që ndronë puna, kush është me përqindje shumit, gjithësisht, kush është dhe si është me përqindje? Kush është edhe këtu... Pas regjistrimeve të mos realizuara në vend është e vështirë, kjo mirë po... Jo, duhet të them që kjo politik dominuese e brisht, sjellë shumë dilemat e qytetarët e këti në nënqjelli, dhe kanë të drejt dilemat çdo kushit i mban në tronin e vetë si ngarkesë, sepse ju dini dhe e dim të gjithë se çdo shtet në çdo 10 vite vënë regjistrimin e popullatës. Ta shep, para 10 viteve si e ka pas situatën, pas 10 viteve si e ka situatën. Janë të dhëna statistikore që pastaj obligojnë shtetin në të gjitha nivellet e sferat e jetesës. Ajo obligojnë shtetin që të përkujdeset, për shembull për 2 milion, për 3 milion, për 5 milion, apo
Një e dita pak a shumë duhet në një mediës multinacional, duhet të dihet edhe përqindja nacionale, jo vetëm përkatësia fetare, po duhet të dihet edhe çështja nacionale. Tash, këtu pasi që nisi regjistrimi, pas një kohë, jo shumë të gjatë, por edhe jo të shkurtër, gati në gjysëm, pa. Ajo punë u ndërpre, sigurisht analistët, ato që ishin në rrjedha e sipër, hetuan diçka. Po e kam bërë edhe publike, u përzi politika, si shtatë edhe ju, në iniciativën e juaj që keni pasur. E, fjallën e kam, hetuan diçka dhe ndërprejnë. Do të bëjmë vitin e arshëm, do të bëjmë këtë vit, atë vit, e është nonsens kjo që më zbatë regjistrimi popullatës. Shqipë shta që kanë aparatitën problemet me pastrimin e listave zgjedhore, si kurse të ketë regjistrim të sakt, të përpikt, kjo punë shumë letë djetë, se sa janë të kësaj moshe, sa janë të kësaj moshe. Sa kanë drejt të votojnë, sa s'kanë ku janë. Sa kanë të drejt të votojnë. A jo, për shembull, tash duhet me shku me intervistohu, me kërku, për shembull, filanin nga për teren, a është të moshë, Gjermania, ku gjinët, a onë vorra. Kështu, pasojat e ketë kësaj ndalin, dhe në tot, ngarkes dhe shqecim për gjithë qytetarët e Maqedonisë, nuk kisha thënë se vetëm për shqiptarët. Po në aspektin fetar, sikur të dihet përqindja, a do të ndryshojë qëndrimi i pushtetit, gjithësisht i shtetit, në qasjen kundrejt bashkive fetare? Jo, të garantoj. Edhe po të gjenë kushtimisht, muslimanët shumit, kurse ortodoksët pakicë, për sëri do të gjenë të favorizuar. Për shtipjet e meja, ashtu si që di mentalitetin politik të menaxhuesve të pushtetit, asnjëherë këta nuk do të lejojnë që të publikohet realiteti i popullatës, qoftë në aspektin kombëtar, qoftë në aspektin fetar. Kjo i ngjan, më kujtohet në studimet e mia në Universitetin e Kuwaitit, sepse atje ku mbaru drejtësinë, a njëherit edhe shëriati. Atje ka qenë traditë në Liban, jo në Libi, në Liban. Në Liban, po, e kam të qartë, 38% nuk janë musliman. Po, ka qenë për traditë nga shumica zgjidhët presidenti. Ajë popull që janë shumicë zgjidhët presidenti. Dhe atje ka të krishterë dhe musliman. Po. Dhe gjithmonë presidenti Libanit ka qenë i krishter, duke llogarit që ato janë gjithë një shumicë. Nuk ka pas dhe në to të regjistrim të përfilt, të përpikt, të sakt, ka qenë regjistrimi me pasoja politike gjithmonë. Në to të aversion ai popull ka pas dhe asnjëherë nuk e ka treguar vërtetë. Prandaj kujtohet kur kishte disa çastje të analitikve, juridik, në atë ko e mirëshin si shembul se e vërteta, e drejta nuk mund të realizohet në asë moment në atë strukturë politike që u heqë Libon. Pa, si pas tisë pra, disa të dhenëve, pa... Edhe neve, sot të në Republikën e Maqedonisë, ku me ditë se sa, e përmendat komunën e Butelit. Ta si pas gjitha gjasave, atje ka shkollë, dhe atje numri nxënësve dihet. Ka në gjuhën shqipe, ka në gjuhën maqedon. Por maqedon në gjuhën maqedonisht. Kuptoj. Mirë po, numri nxënësve shqiptar është dominus. Në tëtë numri i nxënësve maqedonatës është i vogël. Që nuk kupton? Që numri... Bile marin prej komunave tjera sjellin nxënësi atje. Disi ta bëjnë një çfarë një lloj balancimi. Nuk mund të bëhet. Se ju thatë diku jetojnë në të diku barabar, 50 me 50. Po prafërsisht statistika të pa verifikuara. Mirë po, kjo praktika të regon se diçka ka ndryshuar atje. Dhe mu për atë është e çuditshme që
kryetari i komunës sjell vendim pa badenter. Dhe sjell vendim të ndërtohet kryqi në një UNAZ. Vend publik po të unë. Po vend publik po, ma është UNAZ. UNAZ po. Une, njëtën ti me askun s'kun po ashtu, këtë... edhe që përndodhen, unë jem theli bindur se nuk është iniciative kryetarit të komunës, por është e urdhni për qendrës. Gjithmonë atje, gjithmonë diktati vinë prej qendrës. Dhe mu për atë e kom thanën, bile në një emision isha dhe ku ishte edhe zotri Bujar Osmani, cilin e respektoj dhe kemi shumë raportet mira, ai disa herë potencion të tregon se ai vendim ka qenë i komunës Butelit. Dhe i thash... Në marë parasysh, dhe më thënë, në qendër pas taj mund të edhe të ndalen ato iniciativa? Unë e kërkojnë njës, po, kërkojnë njës, dhe shtë më falish, të gjitha kryqet në Maqedoni, që në grit, në përmalje, në përvenet e larta, në bisat, kullat, dalin, sidomos prej momentit që menaxhon pushtetin ekzekutiv, qeverin, në në tot ish kryeministri, se tash i thonë kinë se qenë ka ish, une bëj një dalim, që në aspektin formal, mund të jesë e ish, por në aspektin jo formal, i njëti vazhdon, edhe ma të tje, ta menaxhon pushtetin. Dhe ketë këto sielje, edhe pse, për shembull, mua mu kanë idhnu, janë shqetësu, ndoshta kam rrinë niveli edhe në urrejtje, pse e thëmë të vërtetën. Mu asë njerë e vërteta nuk më hidronë, asë që më prekë. Për kundra zi, nëse e shopë se e vërteta ke une është devijim, jo mi gatshëm kërkoj falje. Ate e kërkon njerëzilliki, ate e kërkon feja, besimi, nësa i pretendon se është besimtar, besnik i fejës e vetë, atë punë duhet të banë. Po, edhe kultura, civilizose, njerëzimit, një gjatë të tilë. A jo, ti hidrosh dikuj dhe të tentojsh të bësh puç në bashkësinë islame. Do më thënë, ju pretendoni tani se puqi cili u organizua dhe nuk u arrit në bashkësinë islame të para disa muajve, është organizuar nga vetë pushteti. Po, edhe, tash, mund të... kur paraqitet, për shembull, zonja, që është përgjegjëse, po, për marrëdhënien në bashkësinë, si drejtoresha, si kryetar, ti themi, të komisionit për marrëdhëniet mes bashkive fetare, dhe unë habitem, thash ju qenki këtu, po tha, po ku ishit ju, nuk ju ndëgjova asë ku në zërin tuj, me rastin e shqetësimeve tona. A e dinë se qëfar më tha? Tha, po tash e kini legitimitetin matë fuqishëm. Tash po, kur pas ka qenë legitimiteti imi dobet, jua nuk keni besu, dhe u desh të bëni atë punë dhe të shif një unitetin e bashkësisë islame. Unë për ju të regoj, se uniteti i bashkësisë islame është i pathishëm. Jo 13 ditë, edhe 3 muaj, edhe 3 vite. Ishte interesant edhe deklarata e kësaj udhëheqës Komisionit për marrëdhënien ndërmjet bashkive fetare, edhe në kohën kur ishin protestat në lidhje me përkrahje, në lidhje me ndërtimin e kryqit dhe protesta kundër, dhe më thënë. Po, ajo ishte... Ajo mbante anën e ndërtimit të kryqit, që do në thotë që iniciativa s'ka qenë vetëm... Ajo ishte ma agresivja. Dhe me dëvërtet... A vetë në pikpikje, do me thëmë, pas taj pozicioni asaj si udhëheqës e një komisioni që duhet të ruaj marrëdhënje në ndërmjet bashkive fetare, kur manë anën e një rëspalë. Une më kujtojtë në të kaluarën, divë herë kemi kërku që atë të largojnë si drejtoreshe komisionit, sepse nuk e kërinë punën e vetë, ashtu si duhet. Ajo nuk guxon të jetë
politike. Ajo duhet të jetë apolitike. Një, e dita, nuk duhet të jetë ngarkuar a priori, si krishtere, sepse u dhesh një komision që ajo duhet të jetë e barabartë për atë gjithë bashkive fetare. Për fat të keq, gjithëherë kërkesat tona, jo që na i kanë refuzu, nuk janë përgjegjë fare. Edhe një pyetje para se të kalojmë në një pauzë të shkurtër. Iniciuesi këtyre iniciativave, kushtimisht thënë, domethënë ishte iniciatori, domethënë Todor Petrov, në një protest organizuar, ju e keni shprehur edhe në një shkrim tuaj, në një protest organizuar nga përkrasit e Kriqit, në megafonin e tij ishte shenja fashiste. Dhe për të habitur të në Republikën e Maqedonisë, nuk pat ndonjë reagim si institucional, po edhe nga partit politike, gjithsesi edhe mediumet nuk i kushtuan ndonjë rëndësi. Tani këtu do t'ja lëm fajin edhe vetë mediumeve shqiptare, të cilat nuk reaguan pak më ashpër. Dhe çka do të kishte ndodhur sikur në një protest, kushtimisht ta themi, të shfaqej flamuri i ndonjë organizate radikale islame. Mos i emrojmë tani kujtë. Çka do të ndodhte atëherë këtu? Po, më merr mendje se do të çuditej bota. Sa loti do të dirte, sa shamja do të beheshte, sa shpifjet dhe trillimet do të dominojshin, sa shqetësimet do të beheshin. Nuk mund ta marr parasysh, dhe s'ma merr mendje se mundem me të vërtet të kem një matematik të objektive në drejtim. Po, në këtë rast nuk reaguan. A për ndryshe, merë, po, unë më pastaj të njëjtën e kom prek, e kom theksu në shkrimet e mea, dhe mua më vjen keq me të vërtet se edhe mas mediumet në gjuhën Shqipe nuk kanë qenë fare të zëshme, jo vetëm të zëshme, nuk i kanë prek atë segment fare. Dhe ma merë menja se... Ashtu heshtur rëzi, si kur heshtur azi kaloi kjo? Heshtazi kanë kalu, dhe në tëtë përskeja saj, me gjithë se Todor Petrov është një personalitet që më kujtohet prej momenteve të para të pluralizmit politikë, a i ka qenë propozusi i ma shumë amandamenteve. Në Parlamentin e Maqedonisë, ato ishin vetëm me ndes zjarmin, amandamentet e tia. Porosia fashiste, gjithësisht shenjat fashiste në megafon, qka nuk kuptojnë? Janë porosi, janë të dedikuara, janë të porositura, qka nuk kuptojnë kjo? Jo, është shenja, simboli fashist. Po, është i porositur nga dikush, qonë mesaj dikun? Ka porosi dhe për cilë mesaje. Pa tjetër. Qfar? Atë ideologi që e ka pas Hitleri, se populli Gjerman, i vetmi popull është i zgjedhur nga Zoti, dhe të vetmit i takon digniteti i plot, krenaria, dhe të dhesh me botën. Të gjithë të tjerët duhet të jenë shërbetorët të nështruarit e tyre. Po, edhe kjo, merë me menë se si, ai edhe në realitet ashtu më mendon, ai edhe ma atë jeton, ai atë shpirët e ka dhe nuk mundet, diçka tjetër të pritet prej ti. Mirë po, me e që të vërtetën, me e që, si i thonë, nga del shpirti, me forë vërtetën, me e thënë vërtetën, po, dhe vetë Maqedonasit ka deshtë reagojnë. Mirë po, jo. Dhe, që kërkon Kriqi? Ne nuk jemi kundër Kriqit, asë njerës kemi qenë. Edhe atër, kur në u kanë bo për padrisi, ku e kanë vëndu atje, ku nuk gudzon të vëndojnë, për shemën bisat kullat në Manastirë dhe Prilep, ne kemi kërku që duhet ato objekte profane të periudhës osmane të lirohen për Kriqit, por ne nuk kemi ofendu Kriqin. Për kundra zi, vendosja e Kriqit atje ku nuk i ka vendin, ajo është hupja e vlerës
fetarisht, sepse duhet të ruhet, a kush duhet ta ketë atë preokupim, ta ruhen autoritetin dhe atë simbol të fesë ortodokse, vetë ortodokse duhet ta ruhen. Po. E jo në Unaz atje, në Udhkryq, në për Kodra, në për Male, i kanë treme dhe kafshet e egra me këtë punë. Për shprejën e këtire simboleve fashiste, gjithësisht në demokraci, po besoj edhe në aspektin fetar, është ashtu, shumica duhet të vendoset në mbrojtje të pakicës, që këtu këne nuk ndodhë, dhe me thënë, keni plotësisht të drejtë që duhet edhe vetë Macedonasit të reagojmë përsa i përket simboleve fashiste. Po, si do tjetë, ne do të bëjmë një pasë shkurtër marketingu dhe do të kthehemi sërish, do të vazhdojmë bisedën. Plus regjim për marketing. Jemi rikthyer në studio të nderuar miq, jeni me zonën e debatit për këtë premte dhe me misafirin e këtij emisioni, sonde misafir, kryetari i Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë, Sulejman Efendi Recepi. Vazhdojmë bisedën, i nderuar i Efendi. Pas iniciativës për ndërtimin e kriqit pati tensione, domethënë gjithsesi kishte edhe demonstrata gjithësisht kishte të organizuara dalje edhe në rrugë. Ju me këtë rast pastaj lindën, si gjithmonë që lindin, reakcionin gjithë kundër reakcion, kishte një iniciativë për ndërtim të një xhamie të madhe në hyrje të Shkupit nga ana veri perëndimore, mund të themi, dhe ju në këtë rast të kontribuat për qetësimin e situatave dhe të rrohet një paralele, pasi që supozohej se iniciativa për ndërtimin e kriqit në komunën e Butelit ishte si reakcion i ndërtimit të shqiponjës në komunën e Çajirit. Pastaj ju i zbutët disi gjakrat duke kërkuar edhe nga iniciuesit e ndërtimit të xhamis që të pushojnë njerë me atë aktivitet dhe të lëmë për njerë tjetër. Tani, të rishë një edhe njerët paralele që ishe shumë e bukur që ju e deklaruat përsa i përket reakcionit kundrejt Shqiponjës dhe si që ndërëm puna me iniciativën për ndërtimin e kësaj xhamie. Sa i përket raportit, sepse ishte një moment jashtëzakonisht kritik dhe fjala e urtë e popullit tot, asnjëherë zjarmit nuk mund me fri, kur ajo është e vetë në ndezje si për s'ka nevojë të frihet. I ndezur është. A, por derisa i frin zjarmit, atëherë ndimon që ajtë të përhapët edhe ma tepër. Mu për atë, mua ndjeva të nevojshme, që të ndërhi dhe paka shumë të qetësoj situatën dhe të tregoj edhe njëheri të përsëris në opinion të gjerë se vendosja apo tentativa për të vëndu një kryq në atë Unaz atje në mes komunës e Çajrit dhe komunës e Butelit ishte një iniciativ e përshpejtuar, e pa planifikuar, mirë po ishte kundër përgjigje ose hakmarje të them të asaj që e bëri partia Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe në tëtë komuna e Çajrit, konkretisht kryetari i saj, zotri Izet Mexhiti, dhe mirë po, une në bisede si për kështu intimisht të them ma heret për ta bisedu, ajo dëntot ishte diku para një viti ato biseda kanë qenë, se duen të vendosi një simbol kombëtar. Edhe kjo pun ndodhi që atër ku ndodhi, mirë po nuk ka qenë ad hoc vendosja e Shqiponjës, si simbol kombëtar, për ka qeni planifikum ka hmoti. E tash, për të hakmar
Kundër asaj, këto angritën iniciativën dhe me shpejtësitë madhe të bëjnë një kryqë të gjatë atje në atë unaz të që është në mesin e di komunave, diku me një nalësi shumë gigante. Dhe më thamë për simbol nacional, për kundër vlerë, po, simbol fetar. Mun, ato të kishin vëndu diçka tjetër, po pyetja do të ishte çfarë do të ishte ajo diçka tjetër. Po diçka tjetër si zakonisht ta gjithmonë e kanë përdor luanin, të vendonin një luan atje, unë kam bindje të sigurt se askush nuk do të reagonte, sepse nuk jemi të ngarkuar. Ne nuk jemi të ngarkuar. Po e kanë mbushur qendrën me luane, me gjithçka. Komplet qendra e Shkupit Shkupit 2014 nuk kanë lanën luana pa vendosa gje në si cëllin skej, në si cëllin kjosh të qitetit të Shkupit. Shumë tepër e kanë ngarku dhe stërngarku Shkupin me luana përmendore që asë njëherë nuk i kimi njopë një histori se ku shkanë qenë ato. Mirë po ti kundërvijesh një simbolit kombëtar nacional me një simbol fetar, ajo qelë një varë tjetër. Dhe qëllimi ka qenë këtu të përkërson dhe të ndezen marrëdhënjet ndërkonfesionale që të ndimojnë prishën e raporteve në planin nacional dhe të vije deri te ndonjë incident ose ekses. Në të njëjtën kohë, paraqitet atëherë kryetari i komunës së Sarajt dhe thotë se ne ke ura e Sarajt në të para se të hinjet në Saraj, do të vendosim një flamur gigant të madhë, kombëtar, ku me di se sa metre në altësi, dhe do të ndërtojmë një xhami në filan vendi. Unë nuk merdhi mirë pse ai e futi edhe xhamin në atë projekt, në atë deklaratën e vete për fshif, për arsye se une dinja para një kohë që atje ka një iniciativ për ndërtim të xhamis, sepse ka disa në drejtim të shkuarjes ka hidrocentrali i Treskës nalt, ka disa kishe, da, disa manastire, mungon, s'ka asë një xhami, mirë për tash populata atje janë shumë e përzime dhe ka një numër të madhë të muslimanve. Dhe prandaj kjo iniciativë ngrit ka Hmoti, ofër më këshilli iniciativë. Iniciativa ngritën deri në komunë për leje ndërtimi. Kanë kërku për nesh të apin pëlqimin e ndërtimit të objektit. Dhe ndërkohë kanë gjetë edhe donator. Edhe tash, mu merdi habia e punë se me siguri kryetari komunës nuk e ka pas për qëllim ofendimi, po disi në atë kohë nuk kishte kuptim tjetër përveç se hapi hakmarrjes. Dhe unë për atë ndërhina dhe nuk deshta ta lënd ta merr atë kaje. Kjo nuk kupton që xhamia do ndërtohet, por në rrethana tjera. Po, në një kohë më të përshtatshme. Kohëve të fundit, domethënë jeni duke drejtuar dhe keni drejtuar edhe kritika të hapura ndaj kryetarit të VMRO DPMNE-s, gjithsesi ish kryeministrit Nikola Gruevski. Mirë po, opinioni e din që në një paraqitje tuaj publike të para do viteve keni kërkuar dhe keni lutur Zotin që të bekojë Zotin Gruevski. Po, ku është ndryshimi, domethënë i mendimit dhe qëndrimit ndaj Zotit Gruevski? Se kjo pyetje gjithnjë përshtrohet dhe dua edhe një herë të sqarohem para opinionit. Unë një sen që e tham nuk e kam tradit as dukom, nuk mund të jese pjesë e unit tim ta mohoj. Çdo sen fjala ime publike kur nuk kthehem prej asaj dhe jam shumë i vetëdijshëm për shka e përdori. Është një vërtet shumë e madhe se një vjetë, jo një vjetë, për unë pa ta fillu kohë ma të gjatë të bashkëveproj me Gruevski në interes të institucionit që unë e menagjoj. Duke e di që
a i kishte përcaktime fetare të fuqishme dhe favorizonte komin, unë deshta pak a shumë disi ta kthej atë njeri, jo të barazohëm me komin, po deri diku të ketë një, ajde, një limit deri ku mund të shkoja ashtu, duke mëse qitë në harrez bashkësin fetare islam. Unë provova gjatë, ndër të tjerat, ndërmet provave të tjera, ka qenë edhe ki moment, ku unë këmë kërkua një takim dhe i këmë thanë, inderuari, zotri kryeministër, ti je kryeministri gjithë qytetarve në Republikën në Maqedonisë. Pa marë parasysh përkatësin e tine fetare dhe etnik. Po, a nuk thotë si jo, po thash tash, ka një numër i madh i qytetarëve të Republikës së Maqedonisë udhtojnë për Arabinë Saudite, për në Haç, do të kishtë qenë merë, do të kishtë përforcu edhe autoritetin tuaj, por edhe simpatin tuaj të popullata muslimane të dashë së bashku me mu karavanin e parë bashkarisht të përcjellim. Dhe njëherit të ne japish një ndim të shpejtë ta shoqëron karavanin, sepse gjitha gjitë pi botës, nga shtetet që vinë, kanë ndihmën e shpejt me vetë. Ai tha, une jam dakord. Edhe urdhnoi që ndihma e shpejt na jepet në përdorim, gjatë kohës së haxhit, dhe e dita pranoi ftesën time se atë ditë do të jetë me mua së bashku. Edhe ashtu ndodhi ajo, ai u prononcou jashtëzakonisht mirë. Ajo ishte edhe një befasi e imja për atë prononcimin që e bëri për haxhive, më erdhi shumë mirë. Dhe une gjithnjë e kum pas preokupim, dëshirë, a jashtu të vepron gjithmonë, permanent, sepse nuk i bëjke dam, a i kishte dobi prej asaj. Edhe atëherë, kur e mora fjallën une dhe thash, haxhiler, ju që udhtoni për në shtetet, në vendet e shejta, shifni, unë jam shumë te për falenderus në emrin institucionit, që sot me ne e këtu është e kryeministri i Maqedonisë. Ka ardhë që t'ju përcjell juve, t'ju dëshiron një rrugë të mbarë dhe të bereqetshme. Po, unë di diçka se ki kryeministër i quajtur Nikola Grevski është shumë fetar. Është tepër i përkushtuar, dhe i përkushtuar në fenë e vetë ortodoksi. Për deri sa është kësisoj, unë kam shpresë se ma shpirë të besimtarit, ai respekton edhe fetë tjera. Prandaj, ja, këto janë hapat konkrete dhe prandaj unë e lusë. Kjo ka qenë arsia dhe me të nështë. Jo, e lusë Allah unë fuqiplot që këtë kryeministër të bekon, kur gjatë keqës këmë thamë. Për arsia se dhe Muhamedi a.s. në historinë e vetë, ju ka lutë Allahut disa personalitetin që kanë qenë i dhujtarë mushrik në atë ko, ka thonë, o Zotë, bekoa këtë, udhëzoa këtë, bane këtë. Unë këmë desh të përvecoj, të stimuloj dhe të mbetet një përshtipje ashtu si duhet. Mirë po, atë pun e beri dhe ma të që nuk vazhdoj veprimtarin e vetë, sjelljet e veta që të argumenton se është e kryeministër gjithë qytetarve. Edhe tash, gjithmonë dikushi ku nuk ka ku kapet, për shembull të kritikon, sepse unë nuk jam i pangabushëm. Po. Dhe asnjëherë as i pretendime nuk kam, as nuk kum pas, mirë po nuk ka ku të kapet dhe kapet për kashte. Don devalvimin tem të avanse
Kike thonë. Ju thanë që Gruevski është një, domethënë, fetar i përbetuar në fenë e tij dhe ai gjithsesi respekton fenë e tij, mirëpo nuk respekton fe të tjera. Ashtu i bie, pasi që edhe financimin në aspektin financiar, vazhdimisht dalin mjete nga buxheti i Republikës së Maqedonisë, që janë taksa pagues edhe muslimanët, dalin mjete për ndërtimin e kulteve fetare të kishës ortodokse. Mirëpo sa ndan për bashkinë islame? Mandej i nderuar, këtë që jo që e ka përdor dikushi, për shembull, këtë në një ndime kështu, për tentativ dhe valvimit personalitetit tim, por edhe vetë Gruevski para dy vite e gjys, kërkoj një debat jo formal me mua, që une nuk e kuptonja dot. Ai, para se gjithash ishtë kryeministër, dhe nuk është person jo formal. Si ban debat jo formal? Unë isha person publik gjithashtu. Dhe si bëj debat jo formal, kur unë jam njeri person formal? Edhe ajo është person edhe, formal. Ta. Dhe unë nuk e pranova iniciativën e ti, ditë tre herë, dhe ma në fund e pas si insiston me kangulje. Dhe thash mos ta la atë punë që ai të mendon se unë s'kam guxim të debatoj me te, pranova. Dhe bam një debat 3 orësh. As kushin kabinetin e ti... Në katërsi e bët atë debat? Urdoni? Në katërsi e bët ose kishi... Në katërsi, ashtu. Jo formal, sepse nuk kishme as proces verbalist, as njeri tjetër... As protokoll, as kurgjo. Edhe pyetja e parë që ka qenë jashtëzakonisht provokuese dhe e demonstroi letër njoftimin e vërtet Nikola Gruevski ishte ti tha mua. Ma ke fur shtetin me xhamia. Ma ke ngulfat shtetin me ndërtim të xhamive. Kur dhe të bëhet botë kjo punë? Thash, më falni, zotëri kryeministër, po, më duket të keni matematikën e gabuar, se numri i xhamive dhe fondi i xhamive nuk është boll ende në Republikën e Maqedonisë. Dhe ne xhami do të ndërtojmë gjithandej ku e kemi popullin tonë. Dhe gjithandej ku mungon. Ku do të kërkoj, po. Dhe ku e lip nevoja. Dhe shpaqet nevoj, po. Prandaj matematika ju është e gabume. Dhe unë nuk e di, a e din realitetin se sa kisha ka, sa manastire ka, sa paraklisa ka, dhe sa kryqa ka, a sa xhami ka në Maqedoni. Edhe erdhi puna që ai mbet me një pozicion të palakmushëm, kur ja vërtetoj, edhe drejtoresha e komisionit që e lipin telefon, me megafon të hapur, kur ja vërtetoj të njëjtën. Po vetëm në orë kam mbi 40 objekte fetare. Jo, më në atë kohë na dulën diku të 634 xhami, në atë kohë, para 2-3 vjetë, a na dulën 2480. Do më 3 fish më shumë, 4 fish gati. Po, edhe unë i thëmë, fillojmë të njefim, inderuar, thasi, 1-0, në të e hupi këtu, këtë qështje që e potencoj, dhe kështu që zgjati debati 3 orë, prej orës 6, mas dite deri në ora 9, mbrëmje, dhe kretë në fund, deshtarësjetohet ma atë që kom thonë, qatë deklaratë që kom thonë ume. Thashe, unë këtu të prita dhe ti, unë është e vërtet që unë e thash, unë kur njërë se më hojat që e foli, po, a e din qëllimin tim që ka qenë? Ka qenë për të mirën tuaj, jam lutë. Dhe jam shumë i sigurt se ti pak përpjekje me pasba, do ta kishe bekimin e Allahut. Zoti tim që e ka emrin Allah. Po tha, si është kjo punë? Po në është, ti e ke refuzu, ti s'ke pranu të bekimin e Zotit, edhe ke përfundu keqë. Po tani tha unë qka jam, dije që qka jeti, ti je satana.
nisoj si kurse djalli, kja është, a i vete, vete pranon se po, që shtu ka qenë se ka qenë me leqë. Pse nuk e ka pranu urnin e Zotit? Zotit e ka malku. Unë jam lutë, Allah të bekon. Unë jam shumë sigurt se Allah u fuqiplot kam shirë të madhe që ti me sigurit do të kishtë beku. Zoti inderuar i efendi, unë do të u kësha pas lutur që përgjigjeve tani t'jeni më shkurt për arsye se do të kemi ngushtë edhe me kohë pasi që pason edicioni i lajmeve. Unë dua që pyes në lidhje me atë që ju edhe thatë se sipas asaj bisede dolën që ka 2400 objekte fetare krishtere dhe 600 diku objekte fetare islame. Mirë po në këtë drejtim ju sa u përpoqët, sa e dhatë mundin që ti merrni vendet e xhamive që i takonin në Shkup? Bëhet fjalë për qendrën e Shkupit, për Burmali Xhamin, gjithësisht, e cila tani nuk e di më, është pronë e Bashkisë Islame ose pronë është ndërtohet objekt afarist atje. Që ndodhi me pronat e Bashkisë Islame? A i keni marë të gjitha që i keni pasur? Sidomos ato në vendet të cilat janë atraktive, si që është Shkupi. Ne edhim më herët sa xhami ka pas Shkupi, ka edhe të dhëna të fotografuara, dhe më thënë, ato nuk jemi në gjendje t'i kthejmë. Po, se i përket Shkupit ka mungua një numër i madh i xhameve. Mirë po kove të fundit, ne deri diku nuk do në to që komplet do në to të është i mjaptu shumë kretë numri. Ka lagje, ka vende ku banohen nga muslimanët dhe atje nuk kanë ende xhami. Po, dhe zoti ato pun do të realizojmë, insha Allah. Por, sa i përket denacionalizimit të pronave në tërsi, ajo është një hendikep shumë i madhë i kësaj qeverie aktuale, që me të vërtet kemi një numër shumë të madhë të pronave, ende nuk o në gjendje shteti dhe pushtetit në i kthen, si pale damtuar, edhe në fund-funit si nevoj e bazës materialet të eksistencës së Bashkisë Fetare Islame. Bile disa nga to edhe i uzurpon? Ose u ashet të tretëve? Po, ajo për deri sa nuk e këthen, a e shfrizon, ajo është të rëzurpim ma të tje, sepse ka sende, ne shumë të gjitha të puni kuptojmë, nëse ka pronë, e cila vinë kundërshtim me ligjin për denacionalizim, ne jemi pajtu që për atë duhet në paguaj kompenzim. Po, ku ka objektet që janë në shërbim publik? Shembul, e preke qeshjene Burmali Xhamis, nuk dua që të shkaktoj pezmatime, sepse shpesher e vërteta dikend e vret, ma keq, dhe unë nuk e kom dertat pun, po mës pari vendi Burmali Xhamis nuk ka qenë objekt dhe nacionalizimi, sepse Burmali Xhamia është djegën nga okupatori sërë në vitin 1904-1905. Ndërsa ligji për dhe nacionalizim përfshin ato që janë uzurpuar nuk kanë komunizmit, kuptohet? Dhe mirë po ne kemi bo përpjekje nga vullneti i lirë, nga nevoja e jonë, që të kemi një xhami për te lumit, në anën e gjatë të lumit Vardar, e sidomos për punëtorët tonë që të gjithë institucionet e pushtetit dhe të shtetit janë në atë pjesë andej. Bare për ditave gjumaja do të kishtjene mirëse ardhëve. Do vëshërben të atyre, po. Po, të kemi. Mirë po, ato nuk lëshun pejnë asë një moment dhe ne u arvatëm ma te për se sa kemi pas takatin tonë në drejtim. Dhe ma në fund dikushim tha, mësë merë ma atë punë, se kjo tjeder punë, dhe unë u tërhoqa. Pia ti momenti, ne definitivisht ma atë punë nuk mërmi. Dhe ajo imbetet historisë si objekt që ka qenë, si kurse ka pas shumë objekte tjera, për shemëll në Shkup dhe rëthinën në Shkupit,
kanë qenë objekte me vlerë, mirë po dhe Burmali Xhamia ka qenë një kompleks, jo vetëm xhami, ka pas shkollë, ka pas biblioteka. Ka qenë kompleks. Sa jeni në gjendje ju, kuptohet me ndihmën e shtetit, të ruani objektet ekzistuese? Gjithë e din, opinioni e din, domethënë që ka qenë problematike sa atë kulla në Prilep, xhamia e djegur në Prilep gjatë konfliktit të 2001-shit. Si qëndron puna me ato? Tash për xhamin e Prilepit kemi projektet, projektet miratume nga ana e Ministrisë Kulturës, komplet marveshte kum pas unë me kabinetin e krye ministrit, ish krye ministrit Gruevski, në nënshkrime kemi qiti, kemi firmos një vjet që unë e bana vendova si kusht për të marrë pjesë në konferencen ndërkonfesionale që mbashte në Ohër, dhe u bë një marveshtje, nënshkruam protokoll bashkarisht, caktuam kohën kur duhet fillon të lëshohet projekti në realizim. Për fat të keqë dhe sot e kësaj dite nuk ajo punë nuk ndodh. Por un kam bindje se ajo punë ka më ndodh një ditë nga arsyeja se në këtë drejtim sa kanë qenë gjendje e Partisë Shqiptare që ndihmojnë participientin në pushtet. Nuk kanë qenë fare në gjendje. Kalojmë, ndrojmë temën tani, të flasim për terrorizmin në mbar kombëtar gjithësisht botëror që ndodhen. Në kryeqendrën evropiane në Bruxelles, edhe para do ditësh kishte shpërthime, gjithësisht kishte në aeroport kishte sulme terroriste. E gjithë kjo bëhet në këto raste, domethënë vazhdimisht feja bëhet objekti i keq përdorimit. Dhe pastaj këtu paraqitet një valë madhe islamofobisë pas tyre rasteve të pakëndshme. Thjesht disa përpiqen që ta barazojnë islamin me këto ngjarje. Dhe pastaj si kundër reakcion ndodhin edhe sulme kundrejt muslimanëve kudo në për, sidomos këtu në Evropë. Si tu jepet përgjigje këtyre dukurive që O shqip, sa i përket terrorizmit, është një keqje e papërshkrueshme, por është një vepër e mallkuar nga Islami, dhe asesi nuk mund të identifikohet kjo vepër e mallkuar me të identifikohet me parimet Islame dhe me vetë Islami si fetë. Dhe mu për atë, ne gjithmonë kemi qenë transparent dhe ma mërë meja se kemi korë sukses dhe ridiku. Kove të funit kanë fillu të kërjohën edhe organizatat e ndryshme ndërkomtare, botërore, dhe kanë fillu të bëjnë një dalim mes islamit dhe terrorizmit. A për ndryshe, para një kohë, dhe në tëtë ato identifikoshin terrorizmin me islamin. Dhe mu për atë i thonjin terrorizm islamik. Nuk ka terrorizm islamik. Mund të ketë terrorizm që jojo të inkorporuar antar të besimit islam, por sa janë musliman ato, ajo pikpyetje shumë e madhe. Bile, nuk do të ishte një dilemë, sepse njeriu me një thënje të profetit Muhammed a.s. ku thot se duke ushtru vrasjen, duke u bashkaktar në jetën e një njeriu, ai në atë moment fare nuk o musliman. Nga ana tjetër, Kurani e sankcionon ndryshe dhe thot, ai që ngret dorë mbi jetën e njeriu, një personit mëkatin e ka si kurse me çfarë bën njerëzim. Edhe prandaj këtu nuk mund të kesë identifikim. Mirë po, kjo punë, çështja e terrorizmit nuk mund të jetë epitet as simbol islam. Por nuk mund të jetë simbol dhe epitet i asnjë feje tjetër.
Sa i përket vendit tonë, më thënë, sot uson një vendim gjithësor dhe u dënuan disa një hoxh ose një imam i një xhamie dhe disa pjestar, Bile Hoxha u dënua me 7 vjet burg, heqje lidhje gjithësisht. Në këtë drejtim, sa punohet në Republikën e Maqedonisë? Ju para do kohë, para disa muajve, deklaruat se disa xhami nuk i keni në kontrol dhe janë në kontrol të njerëzve të cilët ju nuk i etiketuat dhe i identifikuat se kush janë ato si janë. Mirë po, para do javësh keni deklaruar se tani situata në xhamit e Republikës e Maqedonisë është komplet në kontrolin e bashkësisë fetare islame. Mirë po, të ndodhe edhe një dukuri tjetër, që ndodhe me predikuesit fetar të në Republikën e Maqedonisë? Ja sot dikush u dënua, gjetë dikush u burgos për dyshime, për keqpërdorime të dokumentave, e kështu me radhë. Neve, si fe, si antar të besimit islam, konkretisht mua si kryetari bashkisë islame, besoj se edhe gjithë kolegve të mi që veprojnë në atë institucion, neve nuk na vjen mirë që dikush të dënohet. Para se gjithash nuk na vjen mirë dikush të ushtron punët e këqija, punët e ndaluara në parimet islame. E më pastaj ne nuk jetojmë me atë që nuk ndijmë klasi që dikushit duhet edhe të dënohet. Mirë po, dënimi, filozofia e dënimit është për me luftu të keqë. Dhe unë deshta këtu vetëm të shfrytëzoj momentin dhe rastin, të tregoj se pak deklaratat, prononcimet edhe të organeve shtetërore dhe qeveritare janë të gabueshme kur ato e prezentojnë për shembull atë që më së tepërmi e kanë dënuar me 7 vite burg, thonë se ka qenë imam në xhamin e Tutulsazit. Asë një herë i s'ka qenë i nominuar, asë një herë s'ka pas autorizim bashkësisë islame. Pika qenë ka imam, nuk mund të jetë imam nëse aj nuk ka dekret, nëse institucioni nuk e ka autorizu. A ka pas tendenca këtu që të infiltrojnë? Por aj, jo fjallën e kam, aj është impunu. Qa ti ka jetu në përsit të xhamis dhe impunimi, qka në nënkupton? Unë kësha deshtë t'i drejtohem opinionit demokratik. Kur është në pyetje imponimi, atje në shpreje dhuna. Dhe në thotë, është impunu atje. është impunu gjithashtu edhe në rrujtje në pozicionit të xhamisë së Jahja Pashës. Dhe tash janë të burgosur, të gjithë të tjerët ka 5 vjetë, ai është i dënuar me 7 vite burgim. Edhe atë, ma merë meja se përsëri ne si bashkësi islame kemi participu, kemi demonstru më shirë, kur kemi thonë se xhamit në u ka ndërzu neve. Ajo ja ka letësu punën, mu për atë e kam betën i shqiptimi i denimit të është marveshtje me prokurorin publik. Ka pas, do me thënë, tendenca për infiltrimet të kësaj natyre. Po, a i ka pranu vetën? Dhe për fund, cili do tjetë mesajë ju e këtu, edhe do të përmbili me misionin? Porosia dhe mesajë im është që ne duhet të vazhdojmë me të vërtet ta përfaqësojmë islamin, qarrojmë autoritetin e islamit si musliman, kudo që t'jemi dhe kudo që veprojmë. E jo imazhin, ta zbehim imazhin e islamit, sepse këtë kjo të lovi, këtë kjo hamendje tash edhe zënka edhe moskuptime, në ndodhin për çështjen që edhe të terrorizmit që e përmendëm. Njerëzit tanë, të gjitha ato që i takojnë islamit, formalisht, me dhënë, me emën, me mbiemën, ato mendojnë se ai identifikohet me fejën e vetë. Dhe mu për atë, më ndoj thëjnë, radikalizëm, ekstremizëm, fundamentalizëm, po terrorizëm islamik, që nuk është i që vërtetë. Prej momenteve kër një person, një antar i besimit islam miret me ata akte që janë të ndaluar arrepsisht, ai nuk llogaritet se o musliman. Në esens, në thelb, e tash qështjet formale, ne nuk kemi drejt, dhe marim atë pun,
Prandaj, porosia ime do të kishtë qenë si njeriu i par i institucionit, jo vetëm në emën tim, por në emnin e organeve më të larta të bashkisë islame, institucioneve të saja, organeve të saja drejtuese, muslimanët duhet të jenë të vëmendshëm për sjelljet e tyre, për punët e tyre dhe për aplikimin e islamit dhe demonstrimin e islamit ashtu si që është. A islami si është? Allahu thot, du të përfundoj me këtë ajet kuranor, unë juve ju kriova populli si popull më i mirë nga gjithë popujt tjerë, flet për muslimant dhe keni obligim ta luftoni të keqen, ta kultivoni të mirën dhe t'i besoni Allahut fuqiplot. Atëherë, unë për fund të vetëm do t'ju falënderoj, ishte knaci dhe ishte edhe privilegj që t'ju kemi dhe nderë, kuptohet që t'ju kemi misafir në emisionin Zonë e Debatit, që sa do pak të lëshikuesit t'ju njoftojmë me aktivitetet e bashkësisë fetare islame në këto situata krize që ka mbuluar dhe përfshi Republikën e Maqedonisë. Gjithashtu pranoni falënderimet e mia në emrin e bashkësisë islame në Republikën e Maqedonisë, në emrin e tim personal, për atë që na keni ftuar të jemi musafiri juaj dhe televizioni juaj gjithmonë ka qenë i hapur për ne. Ashtu unë besoj që edhe në të ardhmen do të na vizitoni dhe do të keni pjesë emisioneve të organizuara në TV Globi. Edhe njëri ju falënderit. Edhe juve miqtë të nderuar, ju falënderit që ndatë kohën që qeni bashkë me emisionin Zonë e Debatit për këtë premte. Duke ju ftuar që të ndiqni reprizën e këtij emisioni që është nesër me fillim në orën 16 dhe njëkohësisht duke ju ftuar që të na ndiqni edhe javën e ardhshme gjithsesi në emisionet e radhës. Ju falënderit, natën e mirë, ju ftoj që të qëndroni me TV Globin dhe të ndiqni edicionin e dytë informativ. Natën e mirë, falënderit.